Ky emision u mundsua nga Efesus Travel, Pavin Kafe, Italterm, Aquavita dhe Go Plus. Mirëmbrëma miq, për hajër zgjedhjet e reja. Unë e Visari e kemi ritheksu për ju që na keni ndjek, se vendi do të shkoj në zgjedhjet e reja, sepse Albin Kurti si fituesi këtyre zgjedhjeve nuk do edhe nuk di të qeverisë. Ai nuk është i gatshëm të marrë përgjegjësi në përputhje me vullnetin e popullit. Prandaj është i prirur ta futë vendin në kriza të njëpasnjëshme dhe në cikel zgjedhor të njëpasnjëshëm. Megjithatë, zoti Kurti është kryqëzu nga qytetarët, madje edhe nga përkras të vetëvendosjes, për shkak të moskandidimit të Vjosa Osmanit për një mandat tjetër për presidente. Për këto dhe tema tjera rreth kësaj çështje, do të flasim sërish me Visarin për krizën në cilën ka hy vendi dhe pamundësinë e krijimit të një stabiliteti që do t'i shërbente qytetarët edhe vendit. Visar, mirëmbrëma, ke qenë i bindun që Kurti nuk do me qeverisë. Çka është kjo punë me të votu gjithë këta njerëz dhe në fund me rrezu veten, si ka mundësi? Po, këtu janë disa faktorë për mendimin tim. E para është që Kurti po nuk po do me qeverisë, nuk dit me qeverisë, domethënë sipas asaj që na e kuptojmë qeverisjen, edhe politikë bërën, mirë po kjo nuk kupton që Kurti nuk po do pushtet. Kurti po do me sundu. E sundimi mundsohet dikuj që do me sundu vetëm duke mos pas institucione të cilat e kanë përgjegjësinë dhe obligimin kushtetues me mbikëqyrë dhe monitoru punën e qeverisë apo jo. Prej tyre kuvendi. Presidenca po ashtu i ka një rol të caktuar në këtë drejtim. Pra që ka po bën Kurti për shembull tash me këtë situatë, tash na kemi një situatë në të cilën nuk kemi më kuvend. Apo jo, është përnda kuvendi, ai mbetet kryeministri në detyrë. Synimi i tij është që me prolongu, domethënë me stërzgjat këtë periudhë, me gjykatë kushtetuese me këtë vendimin që ose kërkesën që dërguan dje e me çka mund me bëu këtyre ditëve. Më falni dhe javën e kaluar dhe javën tjetër, dhe në këtë drejtim domethënë për të është një situatë e cila i përngjason vitit të kaluar, në të cilën ai na e përsërisë shpesh që Kosova nuk ka kuvend, po ka qeveri. Dhe këtë ai e don për mendimin tim. Domethënë me qenë kryeministër i pa penguar në farë mënyrë, i pa sfiduar, i pa kontrolluar, me pas buxhetin, me shpërnda buxhetin që është dënë. Dhe me thonë, po të kishte pas Albin Kurti vizion. Ka 100 euro në është e ndonë për Bajram, ha? Absolutisht. Kam i do për Bajram, kam i do dhe për najtë tjetër, tash ju bjen me në një herë që studenta tash mbran verbu, a ki vynë ka 100 euro dhe shpikë, si ati që dhe ke për fillim vitit e jam dojke mes semestrit e kështu me rallë. Dhe me thonë, me pas, kur e kiti parti politike dhe një kryeministër një lider politik, i cili e ka të qartë ka po dënë me shku vendi, kuptimin e zhvillimit ekonomik e kështu me rallë, ai ka nevojë për institucione në mënyrë që me e bata në mënyrë të ligjshme. Kur nuk e ke këtë ide, institucionet mund me qenë pengesë. Rregullat. Po, rregullat, institucionet, kërkesa në llogaridhënie është pengesë. Se ti duhesh me dalë më kallëzunje, për shembull ai kemi pa na kur u zgjodh kryeministri në kuvend, e pat një fjalim që premtoi gati se Kosovën Zvicër apo jo. Tha bile, në fakt kena me eksportu energji elektrike mas 4 vjetë. Qysh e zbaton këto? Shans nuk ka. E tash, ti i vjen në situatë në të cilën që kjo nuk vjen shprehje, si pyetje më ndaj tij. Tu kriju kriza, tu kriju blokada, kështu me radhë. Dhe nuk do të më harroni gjë. Kurti është lider politik, i cili qeverisjen pra sundimin e sheh në formë autoritare. Dhe për me emri këto, ai duhet me eliminu dhe delegitimu institucionet tjera. Dhe më thonë që ka po për shembull me opozitën nëse e shohim me kalimin e kohës.
ajo opozitën ka arrit që në sytë e përkrasëve ti me e demonizu sikur e keqja kryesore e Republikës Kosovës. Partitë opozitare. Në kur u flit ke këtu që jo e ka me listën sërbe kështu më radhë. Jo, nuk e pas ka me listën sërbe. E ka me PDK-n, me LDK-n, se po do mi eliminu. Edhe me AK-n. Se për listën sërbe e pam që nuk ka kur farë problemi me ta. Për shembull, e pa dje, kur ishte të Ejntën, deklarimin Adnan Rustemi që më boni për shtypje. Mas dështimit të votimit të amandamentet kushtetuese. Amandamentet kushtetuese nuk u hodhën fare në kuvend. Apo jo, qartazi për shkak të mungesës listës sërbe, se nevojitet edhe 2/3 e komuniteteve jo shumicë. Edhe Dula i tha PDK-ja, LDK-ja s'patë vullnet për ta. Ato dështuan për shkak që s'ke lista sërbe. Kjo tha jo, ta dështuan për shkak të opozitës. Do më thonë këta nuk ka lidhje me fakti. Farë të rulloni që kjo Adnan Rustemi. Do në zemër kolektivisht ata janë busi trullon. Do më thonë kreti këshyria o deklarimet. Këshyria me qëfar lehtësi e dalin dhe thonë pa vërtetën problem. Për shumë interesant. Pa dhe këtë pamje. Po. Shikimi frikshëm. A mund të shohim lëvizjen e tij? Rezia? Pra që të ku po shikon tash, është një kamerë e kuvendit. Do thonë që të pami që i marrin nga pisas kuvendit, vim që në kamera që në të natë. Nuk ka kur gjati me këshyrë që ashtu më natë. Është një kamerë dhe muri, stema e kuvendit. Ta këshyrë më s'ka dëmpira. Dhe tash, hajde ti që të qkojnë syrë ka njëherë, po pse nalë shtu. Edhe që çfarë shikimi e ka. Do thonë tash Për mua është pamje e frikshme. Për mua është sjellja e tij e frikshme. Edhe me thonë drejt pak jam i shqetësuar për mënyrën se si po sillet zoti Kurti. Ta krijon përshtypjen në një, s'po du me bë mjekun, po në një gjendje tepër të rënë stresuese, ngarkesave, të cilat natyrisht i ka veç për pushtet dhe jo për qeverisje, për mirëqenie. Por kurse se nuk duhet kërkush të ndihet i friksuar për këtij. Sepse kjo është veç një tucan, i cili bëhet trim edhe nxjerr gjoksin përpara kur është i rrethuar me 10 truproja. Kur e kontrollon pushtetin duke i delegitimuar kështu, sepse përndryshe të gjithë autoritarët janë frikacak dhe ky nuk bën përjashtim. Ky nuk bën përjashtim sepse mënyra që është ndërtuar profili i tij se gjoja është trim, është i paqëndrueshëm, është i rrejshëm. Dhe kjo është bërë për ta ndërtuar një kult, një profil të një lideri që përgatitej për pushtet, si gjoja është edhe trim. Në fakt është frikacak, se pa qenë frikacak, nuk synon gjithë pushtetin me pas për vete. Duke qenë frikacak dhe në paranoja, atëherë synon shkatrimin e secilit institucion dhe kontrollin e plot që ushtron mbi to, në mënyrë që mos me pas kur farë mundësie, as për kontroll, as për sfidim, as për kur gjë tjetër. Dhe kjo pamje e zotit Kurti është një farë forme pamja dhe këtij vendi. Është trishtimi që i ka shkaktuar këtij vendi, është depresionin cilin e ka fut popullin, është shuarja e një shpresë që kanë pas njerëzit se do të bëhet më mirë. Dhe tani kur shpresa e fundit që ishte deri para sa kohësh, konsiderohej zoti Kurti, atëherë ky po e konfirmon çdo ditë se është dëshpërimi më i madh dhe fatkeqësia më e madhe që ka mujt me ndodh këtij vendi. Pra është zoti Kurti. Me potencial e ramat madh me bukes. E tani, çdo problem. se sa mund të bëj keq ky? Kjo kryesisht varet prej shoqërisë, prej partive politike, se a ja lejojnë apo nuk ja lejojnë një gjë të tillë. Partitë politike kanë për obligim tashmë të sillen si opozitë, të bëjnë opozitë, dhe të ndalojnë degradimin e këtij shteti në të gjitha format. Nëse ata nuk e ndalojnë me të gjitha veprimet demokratike, ku hyn edhe protesta,
ku hyn edhe thirrja që qytetarët dalin në rrugë për ta pengu degradimin e këtij shteti, atëherë natyrisht se do të jenë fajtor, bashkëfajtor edhe opozita, siç janë, po tashmë kanë përgjegjësi edhe më të madhe për shkak të ndarjes së dy njerëzve të rrezikshëm, Albin Kurtit e Vjosa Osmanit. Ta janë dy të rrezikshëm të cilët tashmë janë të ndarë dhe do të luftojnë njëri me tjetrin. Edhe mirë që janë. Absolutisht që është mirë, se ma mirë me qenë të ndarë në dy tabore, dy të këqij, se sa në një vend, se ashtu rrezikshmëria atyne është shumë ma e madhe, për çka do të flasim tash edhe për presidenten e Kosovës. Para se me shku atje, jam plotësisht dakord, domethënë që tash nuk jemi më në situatë në të cilën opozita mundet të mos sjellë sikur çdo gjë është normale. Pra që ky proces zgjedhor në cilin hynëm prej të premtës, nuk është proces zgjedhor normal. Jo vetëm që janë zgjedhje të parakoshme, po edhe po ndodhin në një situatë absolutisht të jashtëzakonshme. Do thonë, në këtë drejtim mendoj që sjellja e opozitës tash nuk mund me qenë njëjtë sikur në procese zgjedhore. Na kemi programin, na kemi listën më të mirë, qëse na kena merrit rrogat pak më shumë, se nuk është më që ky diskutim. Tash diskutimi ka tjetër gjë. Diskutimi është me nalt keqen. Apo dojmë me pështu Republikën e Kosovës si vend demokratik, me kushtetutën që e ka, apo po dojmë me përmbys të rand demokratik dhe me jalon Kurtit me shkruani kushtetutë 3, që do ky vet për veti. Sa i ke pa për shembull, janë disa për krahas të Albin Kurtit që kanë profil publik, që dalin thonë nuk ka kurrë të keqe me shkel kushtetutën kur është në interes të Republikës. Kush e përcakton interesin e Republikës, natyrisht këta. Dhe domethënë situata ka ardhur deri këtu. E tash, pse po e përmendi këto? Natyrisht që opozita duhet me pas një sjellje tjetër dhe unë pres me pas një. Ama jo veç opozita. Na duhet me zgjeru që tash gamën e njerëzve të cilët e vënë përgjegjësinë. Përfshi edhe neve personalisht. Sepse kjo tash është përgjegjësi shoqërore. Mendoj unë, nuk është më vetëm e partisë. Urgjencë kombëtare është largimi. Kjo përgjegjësi shoqërore, kjo është përgjegjësi e qytetarëve. Që ata qytetarë të cilët e votojnë, e kanë votuar dhe e kanë përkrahur Albin Kurtin, sepse kanë besuar si stratë që ky është presa, që ky ka më bosë, që ky ka më i kryer 1 2 3 4 5 6 7, mendoj që tash duhet me kuptuar që qëllimi i Albin Kurtit në pushtet nuk është me kryer kurrë të mirë për Kosovën, përveç se me zgjeru pushtetin e vet. Për të cilët qytetarët nuk kanë kurrë interesi. Duhet me kuptuar një gjë qytetarët. Nëse vendoset një sistem autoritar në Republikën e Kosovës, siç ka në plot vende në histori e në aktualitet. Ky sistem autoritar nuk është kundër vetëm opozitës, ose vetëm biznismenve, ose vetëm atij, ose vetëm ti. Ky është kundër gjithë. Në diktaturë të gjithë psojnë, jo vetëm një pjesë. Se këtu krijohet përshtypja sikur mirë pja bën se pja bën aty të tjerë. Po s'ka ja bën aty të tjerë, ka ta bë ty. Suspendimi i kuvendit, domethënë. Mbajtja e Kosovës për 1 vjet e gjysmë pa kuvend. Është suspendim i demokracisë, apo jo? Ky në fakt do suprimimin e këtij rendi kushtetues. Punon për çdo ditë. Po çfarë sa ato institucione po të jep? Institucione ku ti përfaqësohesh si qytetar. Që është kuvendi. Se na veç ato e kemi qytetarët. Na nuk jemi përfaqësuar në institucione tjera. Veç kuvendi e ki votën tonë, deputetin që e ke zgjedh, edhe çaj mund me fol. A flet tjetër gjë është pastaj. Pa ai mund me fol. Ky spilem. Domethënë praktikisht tash qeveria po thotë unë s'du me lën kuvend me fol. A e shishet ajtën që shusil ka Albulena Haxhiu me deputet. Na la fjalën. Pa kurrë. Është kjo Albulena Haxhiu që kur ishte në opozit, a pe kuptoni tash? Hellte gazin lëcjells. A pe kuptoni tash pse partitë opozitare nuk do ishin me votuar Albulena Haxhiu? A nuk e dëshmoj të ajtën Albulena Haxhiu që këta kanë pas drejt kur thoshin që kjo s'bën për kryetar kuvendit. Glau konjum sa kon pa shtyve të vendosës, po nuk o sill çështë, apo? Ja. Apo e shihni që kanë pas drejt, që kanë thonë që ky person veçanërisht nuk bën. Se thoshin pse se bësh Albulena çka ka lidhje. Është rrezikshme. Ta nal fjalën pa thon kur gjë hiç. Ganimet e Musliu deputeti e thekë veç kallzum çka thash edhe un po kërkoj falje. S'di kemi kallzu. Hiç kur gjë veç na la fjalën. E ky nivel i vendimeve arbitrare. Megjithatë, Visar, të ndërprej vam fal. Po, vazhdo. Opozita duhet ta ketë parasysh, po tashmë u shpërba kuvendi, po zotruna në një situatë tjetër të ngjashme ose të parafort, që unë shpresoj që ka me ndryshu gjendja, me pas altoparlantin në rezervë aty. Se nëse ta ndërprejnë ajo mikrofonin, ti flet me altoparlant, dhe kërkush nuk mundet me ta ndalë. Nuk mundet. Pra, gjithë deputetet e opozitës me pas ka një altoparlant në kuvend, është thjesht për me ju dëgju zoni atyne,
se këta nuk i lejojnë me ju dëgju zoni qytetarëve në përfaqësim në kuvendin e Kosovës. A shtrohet çështja tash? A mundi me ndalë këtë rrezik? Dhe nëse po, si? A do t'jetë Vjosa Osmani ajo pikërisht që e ka ngrit Albin Kurtin dhe ta rrëzoj atë. Unë e kam quajt një farë forme, është e pakrahasueshme, po hidhrimin e Vjosa Osmanit është si hidhrimi i Akilit në të Iliada e Homerit. Pra u dasht mu hidhru Akili për të ra Troja, për të pushtu Trojen. Një farë forme unë për e shoh se ka qenë domosdoshme Vjosa Osmani me humb pushtetin e vetë, për me u ballafaqu edhe me rrëzu zotin Kurti nga pushtet. Dhe unë besoj që do të ndodhë një gjë e tillë. Megjithatë duhet të theksu, se unë e përcjella me vëmendje konferencën për shtyp të zonës së Osmanit të premten kur nxori dekretin për shpërbërjen e kuvendit. Ishte e saktë në interpretim. Gjithçka që tha ishte e saktë. Ishte korrekte politikisht dhe paralajmëruese për rrezikun që i ka nusit këtij vendi, pra ajo tha njerëz të rrezikshëm, duke pas parasysh se njëri rrezikshëm në këtë përshkrim është Albin Kurti, por hera u tjera nuk e ka interpretuar kështu kushtetutën. Kur ishte bashkë me zotin Kurti, shkarkuan në mënyrë jo kushtetuese Valdete Dakën. Nuk e dekretuan në mënyrë jo kushtetuese Bleri Misufajn për kërë prokuror. Ja dha mandatin zotit Konjuca në mënyrë jo kushtetuese, sepse herën e dytë duhet dëshmi që i ke 61. Pra duhet ja dëshmoshti. Përndryshe ja dha herën e dytë për ta çu datën e zgjedhjeve 28 dhjetor kur i konvenonte Albin Kurtit. Pra për 5 vjetë si presidente, zonja Vjosa Osmani ka qenë në funksion të së keqes, duke i shërby qëllimeve të rrezikshme të Albin Kurtit. Dhe kur i vrejti ajo këto? Kur po konsideron që po renohet sistemi kushtetues, sistemi juridik? Pse zonja Osmani Visar nuk reagoi, nuk e kërcënoi Kurtin kur u ndërprej dialogu strategjik me Amerikën? Pse kur u futën në sanksione? Pse kur sulmohen gazetarët? Pse kur sulmohet shoqëria civile? Pse kur sulmohet opozita? Fjala e lirë në përgjithësi. Po ishte bashkë me ta. Në shumë raste zonja Osmani ka pri vetë kësaj fushate linçuese në raport, bashkë me bashkëshortin e saj, Prindon Sadriun, aka alias Princi. Më thonë, kur po cenohet interesi personal i dikujt, po tërmerr veprime. Dhe duke ja cenu, pra duke mos e rizgjedh zonën Osmani për një mandat të dytë, ajo nxorri thajt për ballafaqim me Albin Kurtin. Si do të shkoj kjo situatë tash mes Po tash na kemi me pa një përballje politike, cila për mendimin tim po pajtona me ty filloi me konferencën e sprangtës, kur e nxjerri dekretin për shpërndarjen e kuvendit. Një ballafaqim politik në mes të dy përfaqësuesve politik, të cilë kanë gjashmëri të mëdha njëri me tjetrin, në mënyrën që shohin politikën, që shohin vendin, që shohin rëndësinë e pushtetit tyre si më të madh se sa interesin e vendit. Tu po pajtonë. Mirë po që thot populli më më fort se kur për Vjosa Osmani. Për mendimin tim, nxjerrja e dekretit për shpërndarjen e kuvendit të premten në mëngjes, pra më njëherë pasi skadoi afati kushtetues kur kuvendit duhet të zgjedhte president, për mua është test i kaluar mirë nga presidenti Osmani. Sepse unë këtu e kom pas, domethënë testi i parë që ajo është dashur me na e dhon, jo neve më ty, po qytetarëve të Kosovës, që ajo e ka ndërmend me respektu kushtetutën, sepse ka shumë raste kur se ka respektuar të kaluamën. Ishte që e ka shkel. Këtë radhë respektoi kushtetutën. Zonja Osmani të pranë ajo tregoi që se respektoi. Shumë mirë për pushtet vetin, po dakordona. Mirë, po që kjo test tash, kjo duhet të vazhdo. Po fati personali tyne po i shtyn në veprim. Absolutisht, nuk po e gjykoj motivet.
Po unë jam nga njëherë i prirur që me i pa njerëzit në politikë si veprim, jo vetëm si qenjë. Të shti ke bo gabimin kalumën, dush mund të shku për gabimin kalumën, po kjo do këtë që veprimi jëtë në të tashme nuk është i dobishëm për publikun. Po, sigurisht, s'mund ta gjykoj Vjosa Osmanin të ndarë nga ky 5 vjeçar. Kishte, absolutisht, jo, kur s'po thot as më ja fal, më thonë kuptimi më ja fal, në publik me thonë ka qenë gjithë e mirë, e as më ja haru. Unë që ka po thëmë është që do të kishte me qenë shkelje katastrofale e kushtetutës dhe së drejtës demokratike të këtij vendi mos të shpallte zgjedhjet të prantën. Shkelje të mëshme se te ke po interpretimi që ja bën lëvizjave të vendosje. Neneve kushtetuse është absolutisht i gabum për sa i përket kësaj. Vjosa Osmani si president dule dhe tha, jo, në fakt që kjo është interpretimi i sakt, që ku vendi shkon zgjedhje kur ka dështu me zgjedhje president. Kaq. Do kemi thonë disa prej neve në postullit publik, është shumë e qartë. Dhe këtu Vjosa Osmani veproi në përputhje me kushtetutën dhe interesin demokratik të vendit. Në këtë pikë, secili veprim i saj do t'i gjykohet. Dhe do t'mi u gjyku, natyrisht. Mirë po unë mendoj që kjo përplasje ka me qenë interesante edhe nga një aspekt tjetër. Nëse këta fillojnë tash me kallëzu për një tjetër. Se këta, unë mendoj që këta do të me shpalos tash ku i kanë pas mos Çka kanë me kallëzu? Po ku i kanë pas mos pajtime politike. Cili ka qenë pozicioni i presidentës, cili ka qenë i kryeministit. A kanë pas mos pajtime? Për çka kanë pas mos pajtime? Kur u prishën. Qysh tha vetë vendosje nuk e përfaqëson unitetin e popullit Vjosa Osmani. Po të Fantastike. Po të do të thonë ajo ke qenë persona, qysh ta persona të rrezikshme, persona me tendenca të rrezikshme, dhe ti vetë çit pjesë të fjalisë merre, atë so serioze kjo. As për tip serioze ka qenë në kuvend kur tha po luajm bigjaz me fatin e vendit. Po kjo është e rrezikshme tash. Kjo i bën që këta të rrezikojnë Republikën. As më tepër kjo bëhet serioze kur vjen për një njeri e cila supozohet me i pas informatat e brendshme, që unë ti nuk i kemi. Na këta qysh ka po ndon nga jashtë, nuk e dim bashkëtë që ka ndon brenda. Një njeri që kon aty, që kon kontakt të vazhdueshëm me përfaqësues të Shtetit Bashkuar të Amerikës apo jo, në momentin kur ata nuk kanë dashur me folë me kryeministin Kurti, po thotë që shqyta njerëz janë me tendenca të rrezikshme për vendin. Cili është rreziku? Në mund të kanë qenë të tendenca të rrezikshme që duhet me kallëzu. Se unë mendoj që qytetarët e Republikës së Kosovës duhet me ditë. Nëse Albin Kurti qenë ka rrezik për Republikën e Kosovës, që po e thotë zonja Osmani, duhet me ditë çfarë lloj rreziku dhe pse. Apo jo? Dhe kjo mendoj që duhet të bëhet publike shpejt. Se s'mund na me lëng të më thonë haçi kallëzim mas 5 vjetë se po bëhet vonë. Në që drejtim unë po mendoj që kjo ka më qenë gare interesante. E dyta, është kriju një qarje potenciale demokratike në shoqërinë. Po. Potenciale demokratike. Që kjo çare mund me sjell më shumë demokraci në Republikën e Kosovës. Dhe kjo është mirë. A përfiton këtu Vjosa Osmani? Mund të përfitojë si person. A o mirë? Nuk o mirë. Mirë po analët së paku që ky rrezik për Republikën e Kosovës, unë mendoj që përmbysja ose jo përmbysja, pa një rrëzimi i pushtetit, dhënia e pushtetit tjetër e ndalës. Unë nuk shoh që si tendenca, ka të rrezikshme si te Kurti, të asnjë pikë këtyre tjerë. Jo, absolutisht. Me qenë egoist dhe ambicjet smuta për pushtet. Nuk ka mirë. Po nuk ka domosdoshmërisht tendencë për autoritarizëm. Shkrimet matrona unë i kam pas të zonë për Ramush Haradinaj, qeverisin e tij. Njerëz që kanë luftuar për liri, unë s'kam pas probleme këta që kanë luftuar për liri. Sepse në fakt e kanë kuptu thelbin e lirisë. Liria është edhe shprehjes, që neve na ka mungu në kohën e Serbisë dhe të Jugosllavisë. Por të tillë, siç është Kurti dhe Vjosa Osmani, ta betejën e parë kanë me fjalën e lirë. Këtu e kanë problemin mas pari. Kur e godasin fjalën e lirë, i bëjnë njerëz të friksuar me u shpreh dhe me mendu, atëherë këta e arrin qëllimin. Sepse duke jetuar në frikë njerëzit, ata futen në paranoja. Dhe paranojat pastaj e shkatrojnë funksionimin normal të një shoqënie dhe të individit po ashtu. Për tani visar fati i Vjosa Osmanit, sepse po lidhet gjithçka me fatin e Vjosa Osmanit, jo të Kosovës fillimisht. Por fati i saj mundet me i sjell dobi Kosovës, në kuptimin e çarjes me këtë zotnin, këto shokun Albin. Ku do t'jetë ajo?
Unë kam ca parashikime të lëvizjeve të ardhshme të zonjës Osmani. Unë presja ajo të jetë në LDK. Jo si individ, por me një listë të caktuar zgjedhore dhe presja të jetë barse listës së LDK-s dhe kandidate për kryeministre. Unë po ashtu presja të ketë edhe një koalicion me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës dhe në këtë mënyrë zonja Osmani të jetë në ballë të betejës dhe gares politike me Albin Kurtin. Që kjo shenja e mirë, që natyrisht unë nuk i besoj kësaj. Unë nuk e përjashtoj mundësinë se ma zgjedhët prapë shkon me ta. Asnjë nuk e përjashtoj për këtyne. Sepse është egoiste të mërshme që e lidh fatin e vet, e ka fatin e vet para fatit të këtij vendi. Shpresoj që ka ndryshu, po na ka dhënë prova që nuk ka ndryshu. Por ky ballafaqim mendoj që ka më ndru lojën edhe rezultatin. Njerëzit janë të frustruar pse është eliminu Vjosa Osmani nga gara për presidente. Po shoh për ditë komunikim në rrjetet sociale, në komunikim direkt. Janë të prekur, janë të shprum. Natyrisht po identifikojnë zotin Kurti si njeri që ti e shtyn agjendat e veta dhe jo të këtij vendi dhe të këtij shteti. Ky fashëtrimi i zonjës Osmani në sy të këtij populli ka me lënë pasoja për Albin Kurtin. Dhe natyrisht unë nuk e përjashtoj mundësinë që ne mu kthy në rezultatin e 2019, kur partitë politike ishin aty. Dhe kjo është shpresa që zoti Kurti të largohet përfundimisht nga pushteti dhe të jap llogari për krimet dhe korrupsionin e tij bashkë me qeverinë që ka udhëheqë. Si jetu e pak? Për të cilët vazhdo mund me ditë, zonja Osmani. Nuk me ditë. Po edhe zoti Kurti dhe për zonjën Osmani. Absolutisht. Tash këtu ka me dalë qëre. Partner në kremja. Nëse këtu në situata të tilla e duke i njohur pak edhe personalisht edhe si karaktere, këta nuk kanë me kursy kur gjë kundër njëri tjetrit. Po besoj kanë ai pikë se nuk guxojnë me fol për njëri tjetrin. Mund të ketë ndonjë gjë ku janë bashkë, mund të ketë që ruhen pak, po sidoqoftë mendoj që gara politike pastaj edhe të shtyn në atë drejtim, po atë çfarë për mua e rëndësishme. Spore që duhet më ta blunë gjë. Domethënë se mos na përvidhet në urgjencën e situatës një fakt që historik. E fakti historik është që Albin Kurtin e braktisin në gjithë. Domethënë me Albin Kurtin nuk mund me bashkëpunu gjatë. Ja po bashkëpunu në gjatë as dikush, po në fund s'ki çare pa e braktis. E pse e braktisin zotin Kurtin? Po e braktisin zotin Kurtin se me ta nuk mund me bashkëpunu, se ai nuk don bashkëpunëtor. Albin Kurtin nuk ka shok, Albin Kurtin don vetëm instrumente. Albin Kurti synon që secili njeri që është. Po pse? Çka është personaliteti? Duhet të kesh një personalitet të caktuar për të qenë i tillë. Është paranoja? Është frika humbjes së pushtetit? Pak një lloj kështu megalomanie, pak një lloj narcisizmi, atë do të thonë se ka një element të narcisizmit tek ta lloj të liderëve, atë ta dojnë çast shumë vetën sa nuk mund me dash kërkon tjetër. Atë kjo është pamundësi me dash, që nuk është që këta vendosin mos me dash, se duhet me kuptu, domethënë kjo është pamundësi të smundesh me dash tjetër. Dhe ti pastaj kur e keni kështu një perceptim për veten, si një person jashtëzakonisht i rëndësishëm për zhvillimet politike të vendit, në të pastaj të tjerë të shes si instrument të një ideje që ti e ki. Kjo është pak adin qasje kështu bolshevike, me thonë, në raport me politikën. Dhe në këtë drejtim Albin Kurti e shef vetën si mjet të historisë, domethënë historia e ka pru Albin Kurtin për me shpëtu shqiptarët, si një farë misionar. Ti pasit, domethënë ti e shef dhe sjelljet edhe përgjithësi televizëve vendoset, domethënë më herët që vetëm tash janë në mes të partisë politike, janë në mes të një sekti fetar. Kalojnë shpesh hera në diskurs, në ligjerim. I zbritur nga Zoti me pështu këtë popull. E tash, dhe në këtë drejtim, ky nuk i sheh njerëzit si të barabartë ose si njerëz që duhet më marr parasysh, ky i sheh si instrumente. Tash për shembull, një instrument mund të jetë për dashëm për 3 vjet, një tjetër për 5, një tjetër për 7, ku ta diun ne kështu me radhë. Besnik Bislimi, ku është? Dhe në këtë raport, Vjosa Osmani. Dhe tash ti s'ki çare pa e braktis. Po një gjë që është e rëndësishme po ashtu, është që ti sa më shumë që të braktisin njerëzit, ças më shumë vetëson ata për rrethje që mbase largimi i tyre është çështje kohe. Po dhe sa më shumë që i largohen, as më shumë futet në paranoja. Sakt. Sepse ai nuk i beson me kërkujt. Sakt.
Kërkujt, unë nuk e di ai beson në një njeriu. Kërkujt si beson heq. Jo, unë e di, kërkujt heq. Heq. Jeton çat Heq kërkujt si beson. ka fazin e vet. Do të thonë veç ai veç vetëm. Jo në kuptimin ai beson vetëm vetes, qëndrueshmërisë së tij, dijes tij e kështu me radhë. Këtë jetë shoh si potencialisht njerëz të korruptueshëm. Domethënë, s'po flas për korrupsionin financiar, por të korruptueshëm politikisht. Dhe në këtë drejtim duhet me kuptuar një gjë që edhe me qenë njeriu më i mençur, më i ditur, më i aftë kështu me radhë, Më i bukur. ti vetë smundesh me qeverisë. Domethënë qeverisja e qëto e ka kuptu, nëse të kujtohet një intervistë ka pas Hashim Thaçi për pas takimit me Kurtin, kur ishte kryeminist për herë të parë ai president, e thot një gjë interesante Hashim Thaçi. Si shpjegon thotë atë i propozova kryeministrit caktohet dikon nga pala jote edhe dikush nga zyra e le të marrin kontakte për sa i përket dialogut kështu më radhë, s'kem nevojë tash për ta kur gjithë vetëm unë ti. Tha nuk pat vullnet më caktu kërkan heq. Ta as glau konjut. Kish për besoj ke kërkojna. Qëra kur je kryeministri i vendit dhe ti nuk ki mundësi e as aftësinë të delegimi të përgjegjësive dhe detyrave, për shkak të paranojës, mosbesimit dhe kështu me radhë. Ai të paralizon, s'mund të bësh një punë. Unë ti jena në depozita drejtuese në për punë tona të përditshme, po jo ti në paparacion në institut. S'kena shumë staf. 5-6 vjet, 7-8 vjet, 8-9 vjet. Po ti edhe aty dush me delegu punë, apo jo? Se po këshyre me boket vetë që bllokon. Se s'mrin. Elemo me ullheq në shtet. Dhe ky që shtu dën. E në që drejtim të shet që njerëzit tash ti mosh me thonë Vjosa Osmani është largu sepse se ka po presidenti. Po, dakord. Po fakti pse po dohet krejt mu largu prej Kurtit. Ti nuk mundesh me thonë që këtë tjetër ka gabim veç një njeri ka mirë. Kam shpresë për në Ramazan që ra ky kuvend. Kam shpresë se ki të fillohet diçka e mirë për këtë popull, se me po mojnë shumë Ramazan e besimtare. Do sene kur ndodhin në Ramazan njerëz besojnë që aty ka ndikim edhe Zoti si mas besimit e tyne. Po çai bëm na Zotit me na ndëshku me këto. Këtë nuk e kam të qartë. Nëse hym në interpretime besimi dhe në interpretime të mënyrës se si funksionon lëvizja vendose, herë si parti politike, herë si sekt fetar, që shë përmene ma herë. Një gjë që unë nuk jam kështu i gatshëm më e as dakord është që në krejt këto diskutimet tona që i bojna, domethënë pa qëllim të keq, në atë si e shpërfillim komplet përgjegjësinë që e kanë qytetarët, si mojmë, si më thonë, qytetarin, që disa e quajnë popull, si kolektiv, atë si komplet pafajshëm. Atë dyqysh veç. Ju sim, po ju. Unë kam mendim tjetër. Qysh në ardhaj, po çdo kena bëu me secilin qeveri, edhe ato qeveri përpara kur kishin pak nacime, ta ishin kur di una afera korrupsionin, ta ashtu ishin qysh në ardhën që ta so kanë vinda, që ta ka zgjedhin vet, na çto do të kuptu. Secili kryeminist në Kosovë tu ka bëu me votë popullore. Ti e ke votu. Na. Edhe Albin Kurti. Tash, a dosh me kalu në për ta, nashta do dosh me kalu në për ta. Po shkon mirë me kuptu që nuk po bëjka. Premtimet që i ka dhonë vetë vendosja dhe Zoti Kurti, nuk po i zbaton, nuk po i realizon. Domethënë, çfarë interesi ki ti se qytetarët tash me mojt ta mbështet? Hajde herën e parë ke menu që nashta i bën. Hajde herën e dytë nashta të bindi që s'dash të me lanë që po i bën. Herën e tretë kush se la? Kush se la që tash me qeverisë? Ka mujt me bo. Atë kujtohet mandatin e Në një parë. moment caktuar visar të diskutimit me Abdi Xhikun, Zoti Abdi Xhiku i kishte thënë, nëse vendos Vjosa Osmani në ki votën e LDK-s. Pra, nuk ka qenë lehtë për Abdi Xhikun, me thonë një gjë të tillë. Sepse është partia e tretë, ka psu një rënje prej një cikli në ciklin tjetër zgjedhor. Arsyeja pse është partia e tretë është Vjosa Osmani. Po pra, është Vjosa Osmani. Pro edhe këtë ka qenë e gjendje ta bëj, edhe këtë kompromis. Por Zoti Kurti nuk ka dashur në asnjë formë të bëj kompromis, por ta zgjedh Glauko Newsen apo dikë tjetër, apo një profil të një presidentit nënshtruar, ose një president komplet kontrolluar, ose bllokim të situatës. Që kjo ka qenë dy zgjedhjet e Kurtit. Natyrisht bllokimin e ka pas shumë atë lehtë. Sa e ka ditë, domethënë ky ka ditë që çështo me Glauko me Fatmirën, ky po shkon në bllokim të situatës. Zgjedhje të reja, gjykatë kushtetuese, zvarritje, edhe në institucionet. Atë kujtohet mandatin e parë, domethënë një prej krekosjeve më të mëdha që ka pas Albin Kurti, është që kjo është qeveria e parë që e përfundon mandatin.
s'qa që sa e ka pas, domethënë, sa qeveria mandati, qeveria 2, jo e para. Ky i ka dhe 2 rekorde tjera. Qeveria ma jetë shkurt, është kjo e kurtit, 21 ditë, është ma e shkurt se ajo kur e rëzoj LDK-ja... Që ka zgjati ku 50 ditë. Po, 45-50 ditë. Pra ma shpejt kjo e rëzoj vetën, se sa që e kanë rëzu ata atër. Do me thonë, që shumë bo, që një njeri që thëj kjo në e maj qeverinë dhe kryoj stabilitet institucional, se kjo që shtu i ka fitu votën, a përshenë që unë kryoj stabilitet, ama në votën, mu që një qeveri 4 vjetë mandatin e ka. Që shumë bo që i mungër 50%, edhe nuk ta manë asë 20 ditë. Qeverinë. Do me thonë, kjo njeri nuk përdo me qeverisë. Në regull, nëse s'do me qeverisë, qytetarë du me thonë, po mi, për gjojnë dikën tjetër. Apo jo? Duhet me thonë. Po bro, A i thotë. përgjigja shumë të thjeshtë, tash kjo varet për shumë faktorë, natyrisht kjo varet për ata që e folëm më herë, organizimin e opozitës, me një që është dalin ata e kështu me radhë. Mirë po, mendoj që këtu nuk jemi në situatë ku na mujna me diskutu cili që do të qeveriste më mirë. Na këtu jemi në situatë ku diskutimi vetëm për mua është, apo shkojmë me opcionin që megjithatë e garanton një vijshmëri demokratike institucionale, apo po shkojmë me opcionin i cili qartazi po na tregon që po don me e shpërbë sistemin institucional demokratik të Kosovës. Po do më shpërbë. Kur e bën dhe sa më rin, kjo është çështje tjetër pastaj për mua e frikshme është që ky vendimi që unë po duam të shpërbë këto me suspendu, me hjek. Tash amrin mas 6 muajve ky ka më synu gjithë. Dhe Kosova është ka harxhën shumë energji tu mundu me na një njeri cili vazhdimisht veç kriza do me kriju. Kosova është në vetë mbrojtje. Vetëmbrojtje. Është vetë mbrojtje për një njeriu dashakes. Nisu për vetës, a nuk jena lodh që një vjetë e gjysë na të diskutu vetëm për kriza që mundet me shkaktu Albin Kurti. Për çdo natë që dalim në televizion, na mundohemi me parapat çka mundet ky me bë ma keq tash. Që s'mundesh me para po, këshia që i ka. Cila është e keqja tjetër që ka me bë të hanën e tutje. Kjo nuk është me situatë normale. Na shkondesh me folë cila është rruga më e mirë për zhvillim. Cili është projekti i Cila ka me radhës. qenë jeta më e mirë për fëmijët tonë. E jo qysh me nal, këta që të këshyrën ka merë atë 30 sekonda pa ditë s'ku po këshyrë. Kjo është normale, na nuk duhet me... Kjo na i ditë komunisme na këshyrën vrim Çelësit. Na si Kosovë dhe si qytetar nuk duhet me jetu në një Kosovë ku duhet me mbrojt Republikën për kryeministrit. Kjo s'ka kuptim. Republika duhet me mbrojt për armiqve të jashtëm, apo jo? Po jo për kryeministrit tënë. E kjo për na bjenë që si situate. Gjykata kushtetuese dash me mbrojt 4 vjetë Republikën për kryeministrit. Bashkë me PDK-n, me grupet parlamentare, deputet që i kanë qua ato. Dash me mbrojt praktikisht. Që në disa fronte mbrojtëse, nga sulmet e nisë pasneshme të... Se me që jemi në luft, Prokuroria dash me mbrojt buxhetin e shtetit, se ta vjellshin. Qa kjo situatë kështu, pse duhet na me eduru një gjëti, pse duhet na me jetu edhe me pranu me jetu, pse duhet as me kesh me mundësu një situatë tjetë. Në më thunë qytetarët e Republikës Kosovës duhet me kuptu një gjë, vota juaj nuk bën me qenë votë kundër Republikës Kosovës. Kjo loja tash e ktyne me gjykatën kushtetuese, ndonë se aty unë besoj, që do të marrë një përgjigje shumë të shpejt, në fat rekord, për një lanë të papranueshme dhe të ecet përpara me procesin zgjedhor. Por kur u bë besueshme kjo gjykatë kushtetuese për regjimin e Albin Kurtit, a nuk është kjo gjykatë kushtetuese që këta vazhdimisht e kanë sulmu gjatë gjithë këtyre viteve? A nuk është kjo gjykatë kushtetuese që këta i kanë bë thirrje del matu në zgjedhje, edhe hyn zgjedhje lufta me neve, matu me neve. Pra, kur këtyne u konvenon, në fakt veç për të kriju zvarritje, jo për të marrë një përgjigje të pozitive, se nuk merr përgjigje pozitive. E qartë është, kushtetuta është e qartë, ku vendi ka dështu me zgjedh presidentin, pikë shka vendin zgjedhje. Ditën e mirë. Po, kur të rikthy besimin gjykatë kushtetuese, aty ku është edhe zoti Llaban, të cilin këta e kanë akuzuar për cënim të sigurisë kombëtare. Kur të rikthy? Bashkë me presidentin. Kur ju rikthy besimit të ky institucion? Ata e dojnë një gjykatë kushtetuese të udhëhequr prej Vigant Qorollit dhe tipa si Vigant Qorolli. Dhe nëse mrim në këtë pikë kur edhe gjykata kushtetuese është alla Vigant Qoroll, atëherë jetesa këtu është
e pa mundën si njeri dhe qytetari i lirë. Këta po përpiqen me na marr lirinë. Që to do të me kuptu njerëzit. Këta po përpiqen me ta marr të drejtën e fjalës, të drejtën e shprehjes, të drejtën e lëvizjes, që janë elementare të drejta, elementare të një qytetarit të lirë të një vendit demokratik evropian, si që është Kosova, po pretendohet me qenë Kosova. Dhe duke e rreziku këta, ma vonë ta cenojnë lirinë e lëvizjes. Mu ma kanë cenu lirinë e lëvizjes. Ky regjim. Mu më ka vendosur GPS-a. Mu më kanë vëzhgu rreth zyres, rreth shtëpie, rreth punës, çdo lëvizje. Pra këta janë diktatorë në tentativë që tashmë e kanë konsolidu kogja mirë autokracinë dhe një të ardhme të afërt, nëse do ta kishin edhe presidentin, këta ta kthejnë në diktaturë. Absolutisht. E dojnë një RTK, si që është RTK-ja, nuk dojnë media tjera, nuk dojnë zot lirë, nuk dojnë opozit, dhe njerëzit këtu mi unë nështru kujt një njeriu i cili e këshyrë kamere se kush është të e këshyrë për atje. Po ma qanë mallin e këtyne liderëve Tiranit me gjas kërë kanë këshyrë raketën të ardhë për nalti. Po ju zot një kuvend Kosovës je, që ke him paranoja. Edhe qëre që më dëkë shumë, veç se përdi që jemi në fund, veç një gjë që është pak edhe komike për mu. Këtë që e dërgun në gjykatë kushtetuese, që dërgun aty në gjykatë kushtetuese, të ejnëtën. Këta thanë qëre do deputet s'ka në ardhë, që do të me bo me ta. Dhe më dhënë kush për e thot ta, subjekti politik i cili se cilin proces të zgjedhjes së presidentit, deri te Vjosa Osmani e kanë bojkotu. Se cilin? E kena bojkotu Atifeti Ahjavën. More veç tish bojkot. Ka shku të rrita, po mas pare me Pacollin dhe Jahjagën ka qenë bojkot. Me Hashim thonë që ka qenë gazdëcialës. Dhunë. Pra jo, vetëm që nas me Hashim pjesë. Po më nëshim minale dhe tjetë me votu. Keni provu keni provu me i lënë, me i pengu, mos me i në kuvend. Mos me i në kuvend, më dhënë Keni bo barikada, mos me i në kuvend. Na kena tentu deputetin mos me lënë me kry punën e vetë, si pas bindjeve të veta. Me cilat i mosh mos me pajtu, pa i ka bindjet e veta. Na kena tentu me e pengu, me thonë zbënti me votu qëtë. Qërën, nuk është që s'kena bërë. Nuk është që s'kena bërë dhe në atë kaluën. E tash kjo po thot, bimi me zër këtu. Atëherë kena thonë qip me zër jashtë. Apo? Tash bimi me zër të se tash mu për në vinë. Biri me votu. Po. Ta që e në kalypin është me obligu. 6 muaj e ka bojkotu vetëvendosje kuvendin e Kosovës. 6 muaj, deri sa ka ardhur koha që kanë rreziku me Po, ashtu, mas zgjedhjes presidentit, jo 6 muaj s'pat. Jo 6 muaj e kanë bojkotu. Deputeti ka drejt mos me shku në seancë. Ka drejt mos me votu, ka drejt me votu, ka drejt me abstenu, ka drejt me bë zgjedhje, ka drejt mos mu. Ka drejt me ka barku. Këto janë edhe bojkoti veprim politik. Absolutisht. Se ti demonstron pakënaqësi me një gjë të caktuar duke bojkotu pjesëmarrjen në seancat kuvendit. Kërkush s'mund me shtimë. Çka don Albulena Haxhiu me i detyru me policia, me i lidh aty me dhon hajdeni. Çka ka kërkon ti? Hajdeni këtu se keni me votu se na po thojmë. Kjo është e frikshme dhe këta nuk duhet me leju. Nuk duhet qytetarët me leju. Nuk kemi me leju asnjëri prej nesh. Mirupafshim.